Kjo shtëpi, në qendër të fshatit Blinisht në Lezhë, do të kthehet shumë shpejt në epiqendër të peligrinazhit kulturor dhe fetar. Në këtë kull ka lindur At Daniel Dajani, kleriku katolik që u ekzekutua së bashku me të tjerë martirë të fesë. Por çfarë mund ta bëjë këtë shtëpi kaq interesante në të ardhmen? Shpjegimin e ka dhënë Dom Enzo Zago, meshtari i Blinishtit, sipas të cilit pritet që shumë shpejt At Daniel Dajani, së bashku me 40 martirë të tjerë të shpallen shenjtor, dhe sigurisht kjo shtëpi do të tërheqë shumë vizitor. Kjo është shtëpia ku ka lindur At Daniel Dajani, pra një shtëpi martirë 40 martirëve që kur ka nisur shenjtërimi i tyre. Ne shpresojmë që brenda 2 viteve edhe ne të përjetojmë një festë të madhe, shenjtërimin e këtyre 40 martirëve. At Daniel Dajani ka lindur në këtë shtëpi, e cila është vetmja që ka mbetur në këmbë dhe që të rikujton lindjen e tij. Duke qenë se shtëpia një martiri dhe do të bëhet shenjtor, do të jetë qendër peligrinazhi dhe tepër e vizituarshme. Vlera kulturore dhe historike e bën këtë shtëpi të rëndësishme, për të cilën hapi i parë është kthimi i saj në monument kulture e më pas kërkimi i fondeve për mirëmbajtjen e saj. Ky është qëllimi i drejtorit monumenteve në Lezhë, Paulin Zefi. Ti kjo shtëpi plotëson kriterin e parë nga vetë vlerat e saj arkitekturore, një kull e vjetër, modelit verior shqiptar, plotëson edhe kriterin e dytë, duke pa edhe vlerën e saj historike, emocionale, me kishën katolike, dhe me vetë këtë personazh shumë të rëndësishëm, se pritet të shëndrohet nga kisha katolike, besoj se do të bëjmë, jo besoj, po do të bëjmë pamundësi të thejtë në monument kulture, në mbrojtje të veçantë. Hapi parë është të kalojmë monument kulture, se kjo shtëpi mos degradohet më tepër. Mos bëhet më keq. Gjendja aktuale është shumë e keq siç e shihni vetë. Më keq se sa shtëpia fishtes. Kjo është shtëpi karakteristike me vlera të veçanta, i është dhuruar kishës nga pronarët e saj, ndërsa kjo e fundit po tenton ridimensionimin për ta kthyer atë në të vizitueshme.